Partia Demokratike ka denoncuar dhunën e ushtruar ndaj funksionarëve të saj në zonën e Sukthit. Sipas një deklarate nga vetë Celia Blu, dhuna është ushtruar ndaj sekretarit të seksionit të Partisë Demokratike në Kull, Isuf Demirit, i cili është njëkohësisht edhe kryeplaku i fshatit, si edhe ndaj tre punojësve të bashkisë së Sukthit, Gjeladin Lusha, Afrim Zeqiraj dhe Daut Lila. Njoftimi i Partisë Demokratike thekson se dhunimi dhe presioni deri dhe me armë është bërë në ambientet e lokalit, ku pak më parë ishte zhvilluar një aktivitet i kandidatës Grida Duma me të rinjtë e zonës. Edhe më kanë bjekë nga Amalja, deri të kësarju të nga Mrapa. Në moment që pëmë disën nga Mrapa, ka marë në telefon grupin e fuqishën të Sukthit dhe në kanë tanë në dimar kina rrugë, kanë bjekë po prapë të berdi që ishte nga Mrapa. Edhe gjatë rrugës, këtë kësarju të rrugë, ka do ditë di herë makinen, nga Mrapa, sa që në ka dërmu edhe nga qafan, nga shpina, bila i ndio, ka po po të në vrapa. Në moment që dalë për makine, kanë nëzirë armen gzim hoxha, edhe kësninat nga matë ndryshme, gjuhitje, pistolet në mushme, këkoka, gjuhime të pistolet, luft ka. Dy persona, të cilët njën si koordinator të Partisë Socialiste për zonën, dhe godasin me ty të pistoleta, me pjesën fundore të pistoletës në kokë, sekretarin e PD-s së fshatit Kull, dhe punojësin e bashkisë i cili ka qenë duke kryer, ka qenë ushtrimin e funksioneve të veta në një fshat tjetër, dhe ka ndjekur vetëm me qëllim për të terrorizuar dhe për të bërë presion votuesve dhe elektoratit të kësaj zone për të votuar për Partinë Socialiste. Duke bërë presion haptazi me dëshmitar në sy të njerëzve, në mes të lokalit, në mes të fshatit, që kush voton për Partinë Demokratike, ne do t'i bëjmë këtë që po ju bëjmë ju, duke i kërcënuar në presionin e armës. Kush tenton të dhunoj dhe të prek votën? Kush tenton t'i vër shkelmat dhe minat shtetit dhe së drejtës, e ka gabim. Dhe në gjush dako i pari dhe bandat e ti së dyti do të përgjigjen derim një para ligjit, para qytetarve dhe do të përfundojnë aty ku e kanë vendin të tilë horësh. Partia Demokratike ka bërë të ditur se ndër personat që kanë ushtruar dhunë është edhe koordinatori i Partisë Socialiste për Sukthin dhe ish kandidati i kësaj force politike në zgjedhjet vendore të vitit 2011. Njoftimi thekson se i njëjti person edhe dy javë më parë kishte shkaktuar një incident në zonë për të cilin policia e shtetit nuk kishte marrë asnjë mas.